Jetesa në një qytet bregdetar, për këto cilësohet si një fat i mirë për të shijuar qetësinë që të ofron prezenca e detit, por dhe si një mundësi më shumë për të shijuar pasuritë ujore të tij. Por edhe natyrës, çmimet e produkteve të detit së fundmi i arritur shumë, duke u bërë të papërballueshme për qytetarët. Nga një vëzhgim i bërë në tregun e peshkut, gjatë mesditës së të enjtes, ajo çka bie në sy janë çmimet. Reklamat e peshkut dhe të gjitha produkteve të detit tregojnë banakët plot. Por çmimet që i shoqërojnë janë të larta. Kjo bën që për pjesë më të madhe të shoqërisë, çmimet janë një mollë e ndaluar. Familjet me të ardhura të pakta, pensionistët, personat që paguhen me paga minimale, e kanë të pamundur të përballojnë këto çmime. Kjo bën që blerës të ketë pak, dhe pse prodhimet nuk mungojnë.